Parkurinia në qytetin e Elbasanit ndonë se është ndër të paktat hapësira të blerta në këtë qytet, ndaj ti nuk kushtohet kujdesi i nevojshëm. Stolat me skelet metalik të këtij parku nuk i kanë shpëtuar skrapomanisë, teksa pamjet e fokusuara nga kamera një report japi një tablo të qartë të situatës në të cilët gjendet ky park. Qytetarët shprehen të shqetësuar për gjendjen aktuale të parkut dhe kërkojnë të merren masa të menjëhershme për të riparuar dëmin e bërë. Është normale, okay. Sepse parku është një vend, domethënë, ku të gjithë ne kalojmë një kohë të lirë, ajri është i freskët, kështu që na bën mirë. Kështu që njerëzit është normale. Kështu që duhet një çik përkujtesje nga ana e qytetarëve, sidomos sepse ky është një park që vlerësohet, mbahet mirë. Rrin fëmijët, rrin të moshuarit, është një vend tamam për të shplodhur. Nuk ka kaluar as edhe një vit nga investimi i fundit i bashkisë në këtë hapësirë të blerë, por siç duket nevoja për ndërhyrje është jetë emergjente për të rikthyer këtë parku funksionin e tij real.